Përshëndetje, unë qëmë Doriana Dorizisi dhe kjo është kanali im që kam në YouTube, ku të mu të mësoni italisht falas. Por, sot nuk kam të bëj, nuk do flasë për gjuhën italiane, por do flasë pak për gjuhën greke, sepse duke jetuar në Greqi, nuk bëj dhe greqisht. Atere, duat them që jam e diplomua për gjuhën italiane, po jetoj në Greqi dhe kam mësu dhe greqisht. Do mësoni mësimet të gjuhës greke, do shkoni të kanali im, mësoj italisht falas nga YouTube, dhe do shkoni të playlist. Te playlist janë të ragrupuar shumë video që kam mund këtu. Si për shumë italisht për çdo situatë, tek shumë rast kemi folur, ose do flas njërë tjetër për këto, po ju alej këtu. Por në qofë se interesoni për gjuhën greke, do të shkoni këtu. Mësoni greqisht falas. Janë 50 video, po filloj t'i bëj akoma sepse kisha kërkesë, se të një kohë e lash, po tani më erdhën disa kërkesa nga disa student dhe kam filluar përsëri me disa mësime të gjuhës greke. Në qofë se ti je një student të gjuhës greke që do ta mësosh nga fillimi, pra dhe njëherë do shkoj mëso greqisht falas dhe filloj që nga alfabeti, si lexohen gërmat, si quhesh, perimet dhe frutat, gërmat si lexohen, e çdo gjë që është për fillestare. Në rregull, pra ishtes këtu dhe tani po merremi me foljet, në rregull, sepse vajza ime ka shkuar në klasë 3 dhe tani të merremi edhe pak me foljet në mënyrë më të specifikuar. Në rregull. Atëherë edhe një herë, nëse doni të mësoni mësimet të gjuhës greke, ju alë edhe një herë këtu, ke jam 50 video të fillimit, tani po bëjmë edhe të tjerat. Okej, okay, ja si për shembull, kemi saluti në greko, këtu kam bërë italisht, si lexohen gërmat greke, 50 fjalë greqisht, po do fjalor, ditët e javës, muajt, numrat nga 1000 deri në 1 deri në 1000 në greqisht. Profesione, si të flasim me doktorin, sa është ora, pra pas kam bërë disa, që ka disa. Më thënë, deri te niveli A1 shkoni me këto videot. Në rregull, atëre, në qoftë se dëshironi t'i dini, ju më presë kanali, miru pafshim.